Денес сум домаќин на председателката на Република Косово, која престојува кај нас во официјална посета. Оваа посета ја реализираме по една и пол година од мојата посета на Косово. Инаку ова е наша четврта средба во последниве неколку години и навистина ме радува што воспоставивме таква динамика на контакти на највисоко политичко ниво за време на нашите мандати, кои се уште траат. Задоволство ми е да истакнам дека со председателката Османи Кадрију денес имавме содржаен разговор, на кој разменивме мислења и информации за актуелните теми од билатералните односи, за состојбите внатре во двете земји, за нашата актуелна и идна економска соработка, како и за регионалните прашања и европските интеграции, кои за жал се одвиваат под притисок на негативните ефекти од руската инвазија врз Украина. За време на разговорите го потенциравме позитивниот тренд во билатералните односи и заеднички ги поздравивме контактите на владино ниво помеѓу различните министерства на двете држави. Меѓусебната соработка во различни сегменти е во корист на нашите граѓани и треба и мора да продолжи со уште поголем интензитет во наредниот период. Во однос на економската соработка, Република Косово е на листата на 20 земји со кои имаме најголема трговска размена. Во текот на минатата 2022 година, вкупната трговска размена изнесуваше 482 милиони евра. Се надевам дека ваквиот тренд ќе продолжи и во иднина со зголемени бројки и заеднички проекти во рамките на кои соработуваме. Во контекст на актуелните регионални предизвици со председателката Османи Кадрију се согласивме дека нашите држави имаат значајно место со својата активна улога во заедничките напори за постигнување на трајна стабилност, добро соседство и економски просперитет на овој дел од Европа. Во тој контекст констатиравме дека заедничката иднина на двете држави во евроатланските структури е влог во натамошна стабилизација и просперитет на регионот на Западниот Балкан. Во оваа прилика би сакал да го реафирмирам нашиот став дека ги поддржуваме евроатланските аспирации на Република Косово и дека Северна Македонија е подготвена да ги сподели своите искуства во однос на реформските процеси како на патот кон Европската Унија, така и во однос на членството во НАТО, Алијансата. Ја поддржуваме одлуката на Европската Унија за визна либерализација за Косово и активно го поддржуваме учеството на Косово во различните регионални и континентални формати на соработка. Неизбежна тема се разбира беа и односите на Косово со Србија, при што го реафирмирав нашиот став по ова прашање, тоа е дека го поздравуваме постигнатиот договор за прифаќање на предлогот на Европската Унија за нормализирање на односите меѓу Косово и Србија, чие што имплементација ќе придонесе за мирот, стабилноста, безбедноста и развојот не само на нашите соседи, туку и на регионот во целина. Во оваа прилика сакам посебно да се заблагодарам на согласноста и на Белград и на Приштина за одржувањето во нашата држава на една важна сесија од нивниот диалог, што само ја потврди принципијалната политика која ја водиме и која во изминативе години, преку компромисите кои ги направивме, ја засили внатрешната кохезија на македонското мултиетничко општество, придонеса за регионалната стабилност и ја врати земјата во виталните институции на Западната Алијанса по долги години само наметната изолација. Дополнително сакам да порачам дека сме подготвени и во својство на актуелни председавачи со ОПСЕ да го помогнеме овој процес, особено во фазата на имплементација на одредени делови од постигнатиот договор, се разбира во согласност со двете инволвирани страни. На средбата со Косовската председателка разговаравме и за можностите за унапредување на правата на македонците во Косово, во време кога, за жал, некои странски пропаганди се повторно активирани. Во таа насока, наша заедничка цел е зближување на граѓаните од двете страни на границата и олеснување и интензивирање на прекуграничната соработка. Јам шуме лјумтур што се одвилој визитен зюртоарен на штетин туај, пас ние јаве јаш законешт суксесшме на руктимин Евроатлантик та Република са Косовас. Ма на фонд, се ќе премендете дhe ју, зоти президент, Косовас ју конфирмуа едhe либерализими визаве për qytetarët тонë, në filim të kësa jave pra,
po ashtu Kosova bëri një hap më afër antarësimit në Këshillin e Evropës. Në këtë frymë duat ju falenderoj juve, zoti president, të gjitha institucionet e Maqedonisë së Veriut për mbështetjen e palëkundur ndaj vendit tonë, e në veçanti për votën që Maqedonia e Veriut dha pro Kosovës në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës me datën 24. Si që tani më e dim dhe si që është dëshmuar shumë herë, bashkëpunimi i ngushtë me Maqedoninë e Veriut dhe angazhimi ynë i përbashkët drejt institucioneve euroatlantike është thelbësore për më shumë paqe, më shumë stabilitet, më shumë harmoni dhe prosperitet për qytetarët tonë, si dhe për gjithë rajonin tonë. Si dy shtete që ndajnë vlera të përbashkëta, dy vendet tona do të vazhdojnë të ecin krah për krah njëra tjetrës në këto përpjekje. Kosova dhe Maqedonia e Veriut nuk janë vetëm shtete gjeografikisht afër njëra tjetrës, por mbi të gjitha janë shtete që ndajnë vizionin e njëjtë për të ardhmen. Që nga lidhja e marrëdhënieve diplomatike, kemi bërë progres të jashtëzakonshëm në forcimin e bashkëpunimit bilateral në shumë fusha, të ndërtuar pikrisht mbi këto vlera. Tani më kemi nënshkruar mbi 40 marrëveshje bilaterale dhe shumë memorandume ndërministrore, e ka edhe nisma të shumta të tjera për të nënshkruar marrëveshje të reja ndërkombëtare të cilat janë në proces të finalizimit. Jam e sigurt që bashkëpunimi ndërmjet dy shteteve dhe popujve tan ka akoma potencial për të zgjeruar dhe besoj se kjo vizitë, takimi ynë i sotëm dhe takimet e tjera që do t'i kemi me institucionet sinjalizon pikrisht për kushtimin ton të përbashkët për të punuar në zgjerimin e këtij potenciali. Zoti President, jam po ashtu e nderuar që vizitoj shtetin të cilin shumë bashkëkombas të mi shqiptar e quajnë vend të tyre, përveç kontributit thelbësor të shqiptarëve në shtetë ndërtimin, shoqërinë dhe institucionet e Maqedonisë së Veriut, shqiptarët kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë forcë e rëndësishme shtytse drejt ndryshimeve pozitive si dhe në arritjen e aspiratave euroatlantike të Maqedonisë së Veriut. Është me rëndësi që të vazhdohet përkraja dhe fuqizimi i shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut në të gjitha sferat e shoqërisë, si qytetarë të barabartë e kontribues kyç në avancimin e Maqedonisë së Veriut. Pa dyshim se mbrojtja dhe promovimi të drejtave të komuniteteve në secilin shtet përbën shtyllë themelore të një shoqërie demokratike. Dëshiroj që t'i përshëndes sot në veçanti të gjithë vëllezrit dhe motrat shqiptar dhe pres me padurim që përgjatë vizitës sime në Maqedoninë e Veriut t'i takoj dhe të njihem më shumë me iniciativat dhe sukseset e tyre frymëzuese. Zoti President, dua ta shpreh edhe vlerësimin tim për angazhimin konstruktiv të Maqedonisë së Veriut në të gjitha nismat rajonale ku edhe ne marrim pjesë dhe bashkëpunojmë dhe ku shtetet tona trajtohen në mënyrë të barabartë, ashtu siç diskutuam edhe në takim, shtetet tona mbesin të palëkundura në përkushtimin për paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm e afatgjatë në rajon. Megjithatë, në rajonin ton ka akoma shumë sfida, ka edhe tendenca për destabilizim të cilat nuk duhet t'i lejojmë që të fitojnë. Gjithsesi, Kosova vazhdon të koordinohet fuqishëm në këto përpjekje me aleat e partner në mesin e të cilve bën pjesë dhe Maqedonia e Veriut me qëllim stabilitetin afatgjatë. Në kontekst në zhvillimeve globale, si që përmendet edhe ju, zoti president, Kosova dhe Maqedonia e Veriut janë në anën e demokracisë, rrjedhimisht në anën e popullit të Ukrainës, i cili vazhdon të përballet me një agresion brutal e të paprovokuar nga Rusia. Shtetet fqinje në Ballkanin Perëndimor duhet të punojnë së bashku për të kundërshtuar ndikimin malinë të Rusisë, i cili përbën një kërcënim për stabilitetin dhe sigurinë rajonale. Kosova dhe Maqedonia e Veriut kanë rritur bashkëpunimin e do të vazhdojnë këtë rrugtim të thellimit të raporteve në shumë fusha, nga arsimi e kultura, tek shëndetësia e ekonomia, politika e jashme e mbrojtja. Nuk ka fush ku nuk kemi punuar e ku nuk do të punojmë, sepse ajo që na bashkon janë vlerat dhe vizioni. Por mbi të gjitha na afrojnë njerëzit tanë që shërbejnë si shembull i raporteve të shkëlqyeshme ndërfqinësore. Është detyre jona e përbashkët
të bëjmë çmos që të lehtësojmë edhe më tej komunikimin mes tyre, e në këtë drejtim siç diskutuam, shpresojmë që sa më parë të shohim edhe finalizimin e autostradës prej 12 kilometra që lidh Shkupin me pikën kufitare me Republikën e Kosovës. Kjo rrugë do të na ofrojë edhe më shumë dhe do të na krijojë mundësi më të mëdha për shkëmbime të shumë anshme për fshi në ekonomi. Njësoj shpresojmë të ndodhë edhe me krijimin e pikave të përbashkëta kufitare në dy pikalimet kryesore dhe tani më kemi lajme të mira në këtë drejtim. Besoj fuqishëm zoti president se përpjekjet tona të përbashkëta do të sjellin përfitime të rëndësishme për vendet dhe qytetarët tanë. E ardhmja e vendeve tona, e rajonit ton, është në familjen e shteteve Atlantike, e kjo është garancia më e madhe për paqe dhe prosperitet afatgjatë në rajon, që të dy vendet tona e kanë dëshmuar, që pavarësisht sa e vështirë është kjo rrugë, asnjëherë nuk do të ndahemi dhe nuk do të largohemi nga ajo. Faleminderit edhe një herë, vi blagodaram.